Mirë, Zeqiri. Përshëndetje, zoti Zeqiri. Përshëndetje edhe juve. Faleminderit, shumë për kohën. Gjithashtu faleminderit. E keni kryer orarin e punës me siguri tash, po? Po, isha pak pushim, këtu erdha në shtëpi. Mirë, shumë, si është situata në Zupin Potok, pra në këto ditët kur në një komun tjetër, por edhe në këtë tensionin e vazhdueshëm në veri të vendit tash e sa muaj. Si është situata në përgjithësinë e komunën që ju udhëheqni? Fillimisht desha edhe përmes kanalit juaj ta dënoj ashpër këtë sulm terrorist që u bë të dielën në Kosovës, natyrisht rendit kushtetues dhe ligjit ku si pasoi me të vrarë një efektiv i policisë së Kosovës, me çka unë shprehem ushtrimet e mia, gjithashtu. Ani pse në komunën e Zupin Potokut duket dhe atë ditë ka qenë një situatë ma e qetë, mirë po ngjarja që ndodhi dhe tani më është, që shme thonë, një dëshmi se shka është pregaditur, shka është duke u pregaditur nga sulmet terroriste që naturisht i finansonë dhe i mbështet Serbia, po ndoshta dhe Rusia, do të këto grupe, shihet gjithaj arsenal dhe këto grupe u ponë se ishin në gatishmëri për ta sulmuar Kosovën, ku si pasoj do të prodhohej gjakderdje e madhe në Kosovë, po mund jetë edhe ma gjërmë. Mirë po fal zgjuarësis, fal profesionalizmit të policisë e Kosovës, do të të edhe pësuan një, mund tëmë një debakëll ato grupe, mirë po zdo të të se ato jënë shua, ato egzistojnë që të ndej komunave, mirë po kjo në vonë me dije se për çfarë po bëhet fjalë, do të këtu edhe sjellja e komunitetit sërb shumicë në për këto komuna, dihet se shumica janë të friksuar, kanë qenë të friksuar për të bojkotuar shtetin e Kosovës dhe akoma qëndrojnë, do më thonë, në diktatët e këtyre grupe, me cilat po lidhet se drejt për së drejti është lista sërbshka dhe kreret të saj, dhe cilët po i bojmë të organizime dhe natyrisht pjestarët e tyne po dëshmohen dita dite se janë terrorist në ato grupe terroriste që po e sulmojnë Kosovën. Pra po thoni që nuk mund, ose nuk do të përfundoj me ka që realisht mund këtë rreziqe të tjera, pavarësisht që mund jenë sulmuar themi kokat e këti grupi terrorist. Pa, disa nga kokat po duke si që është Milan Radojqiqi në nëmbëtari liste sërbe, si që ka qenë, mirë po ka dhe pjestarë të tjerë, por në gjarjet nga tregojnë, do të të prejkohër, nga tregojnë se këtu ka të bëjnë me një organizim, do të të kryësisht nga lista sërbska dhe mbështetja e tyre, financiare dhe logistike, natyrisht edhe dhemi ashtu edhe mbështetje shtetënore me ndoshta edhe me nëj grupacion tjetër që janë të trajnuar në për Serbi dhe anë gjithandej me këto grupe, po thëtë këtu do të shpëshiet kjartë se synimet e tila kanë për ta sulmuar do të Kosovën, eventualisht ndo një aneksim me ndoj kështu të shtetit të Kosovës, sepse u ponë se grupe prej cindra do të të personelit të armatosur dirin dëmë, do të të paracesin rëzikt madhë për të gjithë qytetarët, natyrisht që këtu mund prodhojnë edhe gjakdire dhe të mloja ku do që mund vepruj. Si ka qenë, themi, situata në përgjithësi gjatë dyre ditëve në Zupin Potok, është vretur një farë ndryshimi për dallim nga tensionimet e muajve të fundit atje, apo ka të kaluar madje themi edhe atë frikën që ka ekzistuar më parë në veri, sepse kjo pra është një prej sulmeve më të mëdha në Kosovën e pas luftës? Po, unë isha do të të në kontakt dhe jemi në vazhdimësi në kontakt me organet e sigurisë e majnë kërë në komunën e Zupin Potokut, me qenë se në këtë komunë ishte gjendja që mund të jemi një qëtësi të quaj ashtu, një qëtësi e mërzime të jemi kështu, mirë po,
nxarja, vendi ku ka ndodhur nxarja është një trekansh ku mund të në afërsi të tri komunave, ani pse graviton në komunën e Zveçanit në këtë drejtim, mirë po lidhet let me përmes Vargmaleve dhe disa rrugëve, edhe me komunën e Leposavicit, po edhe me të Zubin Potokut, strategikisht po shihet se aty ka qenë një qendër ku mund të shpërndohen dhe të armatimin e për komuna, po edhe personeli i kriminelve të temi kështu, me qenë se kishe pas, atë u ponë se ka pas grupe të mdoja terroristash, sa i përket komunës e Zubin Potokut edhe ditë ishte e qenë. Edhe tani me është e qenë, të tëtë nuk ka ndo një levizje të dyshim si mas informacionëve sfarë kemi, mirë po, zdo tëtë kjo se terroristët mund të rinë të qetë ka njerë për të apritur momentin e duhur, ndoshta për të sulmuar dikën në këtë rasta atak është policia Kosovës naturisht dhe organet e rendit që po e mojnë qetësinë të sigurinë tonë. A ka sinjale realisht që mund të shkohet drejt asaj, si që po thëni pra, ose a ka lokacione, vendbanime të ngjashme që mund të përdoren, ose ka sinjale, keni parë pra ndryshime, levizje të njerëzve në Zubin Potok, që në base mund të jenë të ngjashme me këto në Zveçan? Jo, duke ju referuar do të të zbulimit të aty në terrorizve të vrarë, duke se ka nga ata edhe nga komuna e Zubin Potokut, dhe naturisht ata kanë lidhjet e veta që akoma ne natyrisht as organet e sigurisë ndoshta si kanë mund të kenë ndonjë identifikim të ndërlidhjeve të ndryshme, mirë po sidoqoftë ka pjesëtarë edhe të kësaj komune në ato grupacione, njëri prej tyre duket se ishte i uzbuluar se është i vrarë, mirë po s'do të thotë kjo se këtu gjithë kjo sulm ka qeni planifikuar do të tëtë në gjithë verion të vepra jovesh në një zonë të caktuar u poja do të tëtë se edhe gjithaj personel të imi armatosur ka qeni planifikuar të përfshi gjithë verion. Kështu që momentalisht gjenja është e qëtë gjithë do të tëtë se nuk do të ketë mbështetës ose në ato grupe terroriste ose pjestarë të tyne që nuk fshihen në për këtu komunat. Mund të jenë të fshehur, me qenë se anipse duke që është një qëtësi, që është me thonë, po flasë për komunën e Zubin Potokut, mirë po zdo të që s'ka pjestarës mund të ketë të organizuar në këto rjetë e kriminalit. Po, përjashtuar pra situatës e sigurisë në përgjësi në Zubin Potok, zoti Zeqiri, qëfar realisht cila është puna që po bënë, qëfar jeni duke punuar si kryetari i kësaj komune, apo krye shërbime atje, apo vinë qytetarët sërbë, apo marrin do një shërbim, do një dokument, si është kjo, temi qasja, bashkëpunimi i juaj me qytetarët? A ka ende refuzim, pra, a ka mos pranim, a ka... Jo, thonë të drejten, qytetarët sërbë kanë orë dhe i kryin shërbimet e tyre dhe tëtë me qka në këtu digasteret të cilat u dhiqen nga kryesisht nga shqiptarët jënë ka pasur dhe ka ditëve të fundit ose për çdo ditë dhjetra mund të më ashtu kërkesa për nevojat e tyne duke certifikatat lindjes martesore dhe regjistrime të kjereve besa letër njoftima e pasaporta të këtu sidomos edhe zyra për qashtje sociale dhe të të kemi kërkesat për ditëshme dhe vinë kanë kontaktu, kanë qenë drejt për zdrejt kanë kërku më taku edhe me mu, kryesisht për të lypur ndo një ndihmë ose punë, temi kështu, për të punësuar. Kemi pasë kërkesa shpe individve, anë pse shihet të disa një ankesë të tynë se janë të ngushtuar nga kryesisht nga akteret e liste sërbske dhe këto formacionet e tila, mirë po kemi pasë kërkesa edhe për punësim edhe për naturisht po ka ju afruen shërbimet të gjithë qytetarëve, kryesisht shumicës sërbe vinë dhe i marën shërbimet e ty në si shdo tjetë normale dhe duket se edhe ata ma lirë, sepse do e specifikoj, zyra cila registron kere dhe lëshën pasaporta dhe litë njoftima her pas here, të më thonë të ditë që patë situatët tensionuar, nuk e shej personelin në komunë atje se e ka ofër stacionit policur dhe e që një personel, një pies atje dhe një pies këtu, për të
afrua shërbimet më afër, mirë po ma me dëshirë vi në këto zyrat këto ku kryesisht janë në zonën në Treven e Qapërës, se sa dhe që shkojnë atje, duket ai friksimi i tyre nga dikush, e kush janë ata, ata janë lista sërpsate për krasit e saj, natyrisht edhe që të grupacione që tani ma veç u zbuluan. Terroriste që po ju vojnë dhunë, po ju friksojnë, për gjithçka, kështu që përpiqen ta majnë popullatën sërbe në një diktat që vetëm qështi urnojnë ata për të veturuar. Të janë të hetushme nga njëherë edhe nga sillet e qytetarëve të lirë që vinë dhe marrin shërbim. Krejt në fund, zotë Zeqiri, pra besoni që do të vazhdoni të bëhet një kryetar, a ka pas në lëvizje kove të fundit për këtë pjesën e kësi procedurës që ka nisë për largimin e kryetarëve të veriut, për shpirë edhe tre kolege tjerë tuaj në këto komuna. A vazhdoni të jeni gatshëm të japni dorëheqje në rast se kërkohet ose të mbeteni në këtë post, sepse tash realisht ka ndryshuar edhe rrethonat, tash më s'po flet më kur kush për zgjedhje atje. Jo, është nalë me qenë se kjo pytje ka qenë këta mujtë e punët gati për shdo ditë, mirë po dhe kemi dhonë opinionet tëna, tane me situata shumë ka ndryshuar, me qenë se unë edhe me parë jom shprehur që para kushtet për ndë një pas zgjedhje nuk kanë qenë, asë nuk janë akoma, do të pa marë parasysh çfarë vendimesh mund të merim ne, për shemë unë si kryetarës e gjithë kryetarët, kushte për të mbajtur ndër i parë zgjedhje demokratike dhe për të marrë pjesë gjithë qytetarët nuk ka pasur dhe nuk kemi mujt për të besuar se mund të shpallim zgjedhje dhe do dalin gjithë qytetarët. Pikërisht për shkak të cynimeve të këtyre grupeve terroriste që me gjithçka munduhen ta pengojnë ligjin, ta përrendin dhe ligjin kushtetues të Republikës Kosovës, do të thotë. Kështu që ju bojnë presion qytetarëve vetë për ta bojkotuar, që ofta të për ta bojkotuar edhe punët, për t'ilshuar punët, mirë po, njerë për njerë nuk ka kushte, kove të fundit mo, veç kjo pytje maral, po bohat, mirë po unë e uroj që sa ma shpejt të vijet të kthehet rendi dhe ligji, sa ma shpejt të kthehet që cia për gjithë qytetarët, në gjitha këto komuna, dhe natyrisht për të gjithë qytetarët të krijohen kushte dhe hapësina për të vepruar dhe jetuar të lirë në Republikën e Kosovës, ashtu si neve në mundësot ligjit të gjithë të barabartë, mirë po, unë uroj sa më shpejt që të kthehet rendi dhe ligji, natyrisht dhe të jenë të qetë dhe të lirë se cilë qytetarë. Faleminderit shumë, zoti Zeqiri, për këtë lidhje të drejtë.